Ashtu pra dhe si shpare lemruam të nderuar shikues pjesën e dytë të kësaj pasqyre sportive, veç më e kemi incizuar në teren dhe jemi këtu në arenën Todor Proeski, aty ku kemi zhvilluar dhe po zhvillojmë një intervistë ekskluzive me Erdon Daci, njërin prej futbolistëve shqiptar të vendit tonë më të sukseshëm dhe më të dalluar gjatë vitit 2021, të cilin e nisi në Konya Sport të Turqisë, në Superligën Turke, aty ku ishte tashmë pjesë disa vite me radhë, që më pas gjatë verës të transferohet në Westerlo të Belgjikës, në ligën e dytë dhe aty me 8 gola ka shkëlqyer plotësisht, është lojtari më meritor që skuadra me hapa të sigur të poec të drejtë ngjitjes në Superligën Belge. Erdhën fillimisht mirë dita, mirë se erdhe në pasqyrën sportive, por edhe mirë se erdhe për pushime në vendlindje. Faleminderit shumë, faleminderit për ftesën. Pas një sezoni shumë, gjithëm sezoni gjatë, erdhëm pushim në vendlindje, si gjithë që ku të kthejmë në vendlindje ina të lumtër edhe më taku me familje, me ndonë një kohë të lirë, një kohë të mirë bashkë. Pushime zasin shkurt, edhe në pushime nuk pushoni kushtimisht. Tan ishte duke bërë fitness dhe më pas erdhe këtu për intervistë ekskluzive. Si po i kalon thjesht këto ditë lira Erdon Daci këtu në Shkup? Janë në numër shumë të vogël. Po, kam pushim vetëm 10 ditë, 12 ditë, po nuk po muj pa mos mushru se do tash për sezonin e dytë. Mi arritën qëllimet që i kam sikur vetë si lojtar edhe me ndihmu klubit. Plus edhe klubi vetë trenerat më kanë dërgu program special për më ushtru, që që gjithë po ushtru edhe po ndoj kohë për familjen edhe për gjitha. Më mjafton 10 ditë, 12 ditë. Erdhën, të flasim pak për vitin që e lam pas vitin 2021. E vazhdove në Konya Sport, aty ku shkëlqeve dhe në disa ndeshje, me gjithatë në fund vendose të largohesh nga kampionati turk, mos gabofsha pas 3 sezone të kaluar aty, dhe tashmë në një mes krejtësisht të ndryshe. Fillimisht dua të më sharosh dhe të më flasësh pak për eksperiencen në Konya Sport në ato 6-7 muaj sa ishe pjesë e vitit 2021 dhe më pas do të kalojmë nga dalë për sigur të Westerlo Belgjikës. Po, ishte edhe pak ishte edhe mërzitshëm se pas 4 viteve, 3 sezone pa ta lujtë në non-stop e gjithësi 4 vite e gjysh ishte atje. Ati ishte shku në shpinë time, ishte krejtum, ishte diska perfekt aty, po momentin e fundit e posh mo që nuk musha, në fakt dosha me lujtë me gjithë minutazë matë madhe, për me lujtë, për me tregu vetin te, për me tregu aftësit e mija si futbolistë, edhe vendosëm që prej në Konja të dalë në Belgjik, ishte te për zorë, se prej në Turqi, normalisht Turqia është pak futbol dhe pak ma i rëndë, ma i fort, nuk ka shumë taktik ose diçka tjetër, po kështu është fizikisht shumë të janë të fort, edhe gjithë ekipet i kanë lojtarë të superstara, po mendoj që ma mirë nësa e këmë bo një hapë ma masë, mundët me më thonë kejtë e këmë bo një hapë shumë ma masë, që këmë shku ligën e dytë, po besoj që e këmë bo vendimin e duhur, që kjo është më pyetje për karjerën time, që thojnë ma minë mi bo e dytë rao pa masë, tana me hypë ma naltë. Po, jemë në moshë relativisht të re dhe kështu që nuk mund të themi edhe që është një hapë shumë mbrapa. Si ishte ndarja me Konya Sportin dhe si ishte më pas kalimi në Westerlo? Rrethanat të cilat vendoset shkosh duke marë parasysh faktin që Westerlo është në ligë të dytë të Belgjikës momentalisht? Po, si të qeka dhe parëzit, ishte të përvështirë se klubi i Konjës nuk dojke me mlanë me medalën, unë e dojësha, ishë një periude gjatë, momentin e fundit, javën e fundit, transferit... 30 kush nëse nuk gabaj, dita e fundit duaj se... Dita e fundit unë kam në shujt në Westerlo, ka qenë te për e vështir, te për zonë, se unë e dojësha të ikja, ato nuk më lishin, e tash ishe pak problem, po edhe për mua ka qenë pak zorë, pak problem, e dyshim, se si të qeka... Isha dhe me shku ligën e dytë, prej në Superligën e Turqisë, me shku ligën e dytë, po me kalimin e kohëse u vërtetu që ishte vendimi i duhur për mua dhe jam shumë i kënaqër dhe i lumtur që e ku marrë këtë vendim dhe jam te për i kënaqër. Isha dhe vazhdoj që shtu me lutën dhe më shku bo pishman që thënjë të na që e ku më lehën Turqinë. Dhe shpresoj që kjo vendim tash për tash për dëshmohet mëse i qëlluar. 15 ndeshje, 8 gola. Jeni binqëm në ligën e 2 të Belgjikës në pozitën e parë. Mos gavdofsha me 10 pik për parësin të i vendit. 2 dhe një ndeshje më pak. Me 8 gola e gola shënuen si mëj mirë i ekipit dhe i dytin një kjerësh në atë ligë ku garon. Si e përshkruan thjeshtë Erdon Daci këte e curi, do të kishim quaj të ndoshta debutuese në futbolin Belg në këto më pak se 5 muaj atë sa ishe pjesë e ekipit të
Vesterlos gjatë vitit 2021? Po, pikëspari ato kam prit te për mirë, si kur bordi, si kur trajnerat, si kur lojtarët, bashkëtorët e mim kam prit mirë te për edhe muna me tek që me ndimën e tyne une I kum arritën të të gola se qëtë më kam përkra dhe që thonjë të nam I kanë gjithë kejt topat edhe jam shumë I lumtur, nuk e kum prit që atë shpejt kam e dhejt ose kam I dhonë të të gola se jam një lojtor që kam qef me shku nga ndalë nga dalë jo, step by step, po, jo më gutë shumë po edhe kum punu fort atje me ekipën se Belgjika ta është njifët për talentat e mdojt që I kanë rrëth botës po shifët edhe komtare belge qëfar lojtarë ka me miliona vlera e tyre me miliona është edhe atje ta është e kom pop sa ato kushtojnë me miliona se me të vërtet ato jopin rëndësi shumë talentave të ri punojnë shumë me ta fizikisht psikikisht edhe taktik na gjdo javë dit për dit na kena taktik ndryshe me qëndë kundërshtarë lujna ne ndryshojna taktikën, komplet këtë taktikën e ndryshojna e kjo për mua është edhe për futbolin modern është sejni ma kryesor që mundët me arrit një ekip ose një lojtar është për mua taktika kryesore të treneri e bënë si pas lojtarëve që shkoj ekipën edhe si pas kundërshtarë që kena me lutë këtë javë. Po Erdon, si e kësa I knaqër personalisht, pas do të flasim edhe për ekipin. Marë parasysh që edhe ekipi po e që mirë, por edhe ti personalisht. I cekëm 8 gola, shumica për këtyre kanë qelë gola me të vërtit të bukur, ke patur edhe shumë rastet të tjera të cilë ndoshta për fatë të kesh nuk janë shfridzuar. Kjo shifër prej 8 gola shmund të ishte edhe më shumë, por me zdatë mund edhe të jetë e knaqme me siguri. Po, jam I knaqër te për që I kumë shunu 8 gola, ku mund të si të cekët edhe më shumë, po... I shala sezonën e dytë, ashtë pjesën e dytë në betur, I shala I shënë edhe ato që I këmë huqën. Edhe për mua këj vitë është shpresoj me ndimu ekipës mas pari, mu mundzirë që për ligën belge. Edhe pse jo, une e kam dëshirë edhe mu kanë gola shenushi në fundë sezonët mu zedhë gola shenushi më I mirë. E për atë kam u shtru shumë që thojnë, edhe jam I përkushtu shumë në punë. Që me arritën në qëllimët e mija që I kam se vetë. Po si ecën kampionatit e Nasharosh, nëse nuk avësht një numër I vogël I skuadrave, pjesë që bën në këtë kampionat, jeni cekam me 10 pikë për parësi, edhe sa ndeshje kanë betur deri në fund, dhe si do të vazhdoj thjeshtë kjo rukëtim deri në fund, shpresojmë që tjetë me plasman në Superligën e Belgjikës për ekipin tëndë? Shtu, edhe pse jena dytën ligës, te për ka tempo e lojës shumë e madhe. Tempo e lojës është shumë e madhe krejtjan edhe normalisht maksimumim do këtë I kejtëve ekipave me mosh është më do këtë deri 25-26 mesatarja edhe gjithë ekipët I kanë lojtarë të ri I kanë lojtarë talenta që I marrin I lujnë edhe I shesin për shemë kjo I mungon për shemë futbolit tonë në maksionisht të mos edhe në Turqi muna me tekë se I mungon edhe të Turqi se nuk jepet shumë hapsirë futbolizve të ri trive nuk ka, nuk jepet hapsirë ati është krejt në dryshë ati krejt për shemë trajneri jonë nuk do lojtarë të vjetër ka rrët 2-3 raste me folër nuk do, thot unë I du lojtarë të ri që janë prej maksimum 24 vjetë në 25 vjetë në posë lojtarë jem në ekip Ligo është shumë e ka tempën e madhe, ne jena 8 ekipe, kina me lutën, është interesant se luna 4 herë luna në mërzëvejtë me një ekipë. Si kur në maçdëni që ishte deri para 2 vite, po me 10 skuadra. Me 10 shurarë, na luna me 8 edhe lumi ka 2 herë. Dhe më pas ekipi parë direkt, si më plasmanin Superligë? Po, ekipi parë, vendi parë shkon direkt, I dyta shkon playoff me... Me venin e para fundit Superligën e Belgjikës. Po si janë thjesht aspiratat e skuadrës së kështu në përgjithësi, planet, projektet, atmosfera e cila është në qytetin nëse nuk gabojë qyteti dhe vetë Vesterlo që e mban edhe emrin e ekipit. Si është atmosfera në stadium e marë parasysh faktin që edhe sërish po vjen një valë e re, tashmë e katërta nëse nuk gabojë pandemisë koronavirusit. Gjithë këtë na e përshkruaj shtu atmosfera në pikat të shkurta në aty në qytet ku banan dhe ku po vepron dhe po luan tash. Qyteti është shumë I bukur, nuk është qytet I madh, është qytet I vogël. Po, Belgjika, Belgët, e kishë një kulturë shumë interesante, që paralojës ato e kanë sikur fest. Ato festojnë paralojës. Më ledhen 2-3 orë për para stadiumit,
pinë, hajnë e këtu. Nuk pa marë parasysh është liga e parë ose liga jo, e dytë, jo, jo, stadioni full? Full është stadioni, gjithë loja deri tash akon mos e full. Po tash me këtë rasin e ri, valën e rejtë koronës, Covidit, tash pak publika tifos të mësafir... Ka reduktime. Tifos të mësafir nuk vinë, po vetëm ato vendas, po prapë gjithë të si janë tifos zjartë, se sa vite, pa, se 7 vite, mduko ta 8, më zgaboj, nuk janë, gjithë kanë desh me hitë për rëndik, po gjithë janë konë 2-3, e tash këtë vit që ime edhe 10 pikë para dhe një lojë e kena ma pak, ato gjithë po vinë alo ma shumë në stadion, se cila lojë po mushët ma shumë stadiumi, edhe gjithë ato, shdi është, Në ashta nuk o shukur në Turki, tifosë janë zjarë, po. Amë edhe aty janë ma dashëm, pak ma mirë silën. Atmosfera është më ndryshe, për në ashta dhe ka shikues më të numër më të madhë, në doshta. Numër më të madhë, po nuk janë zjarë, shukur më të qetë është pak stadiumi. Po është kjo menion është ma mirë për futbolista, që nëse ki presion shumë të madhë prej tifosëve, është pak zorë me lutë është rëndë. Më lehtë është. Erdon të flasim pak edhe për prestacionin e Maqedonisë Veriut. E dim tashmë të gjithë që këtë vit e pret përfaqësuesin e Maqedonisë një ndeshje tjetër historike kundër Italisë në ndeshjet e balotazhit për plasman në botror. Blago Emilevski është në krye të reprezentacionit, një person të cilin e njeh shumë mirë ti, pasi ke qenë pjesë përfaqësuese su 21 gjatë kohës që ai ishte pjesë e këtij reprezentacioni. Pjesë e seniorëve tashmë janë disa prej shokëve të skuadrës që i kishe ti në ekipa të botë, siç janë Çurlinov, Milan Ristevski dhe të tjerët. Më intereson thjesht kështu mendimi, aspirata jote personale për një ftesë eventuale apo pritjet ndoshta nga Blago Emilevski dhe nëse eventualisht keni patur ndonjë kontakt gjatë kohëve të fundit pasi po flitet veçme më të madhe që Erdondacia meriton ndoshta edhe të jetë pjesë e reprezentacionit të Maqedonisë. Po, jo, kontakt nuk kum pas ende, po e njoh Bobin Milevskin, po ju uroj sukses se kjo edhe para sa kohë prej U21 që atërë kur u kualifiku, kur shkoj për Evropian, ajo vetë që u dike mo që futboli Maqedonisë ka njësë me shku, me hy për para, me përparu, është në gritje se prej atërë e dëshmun futbolisa, se tash 90% e futbolisave që kanë qenë atërë, tash janë lojtarët më kryesorë në ekipë, që jenë zbardhje e tjerë. Tash edhe janë shtuar për gjeneratës tënde të tjera. Po, edhe sikur Elifi është një super talent. E tash, edhe pse jo, ëndrat janë mu bo realitet. Edhe kundër Italisë, pse jo mos me fitu ose mu kualifiku. Pse, kurse kur nëse vjen rasti për mu, gjithë kam, pse jo me përfaqësu veni ku kum lini këto. Me përfaqësu më të shënise. Edhe unë jam pjesë e këti shteti. Gjithë kam lutën, generatat full kam lutën për Maqedoninë, me Bobi Milevski i nakon vitin e kalum, të generata unë ishte një, i nakon me një pik ose dy pik nuk i nakon e kualifiku. Po mos të ishin ndryshua regullat, do të plasoheshin në ndeshjet e barazhit edhe jo, po? Do shkëshme në barazh, nëse nuk ndryshoheshin regullat, po zdi, e jemi është më ushtru, me vazhdu me dhonë gola, me dhonë gola tani qatë vjere, është me shartë, edhe një Peceki është më ushtru trenerit e respektoj se të edhe në vendim që e merë seleksionu si Bobi Milevski e respektoj shumë ishalla të kanë suksese ishalla edhe bashko se edhe pa mu që ka problem ishalla gjithë kanë suksese le shpresojmë që Bobi Milevski jemi të sigur që i ndjekë paracitja tua edhe shpresojmë që të ketë ftesë sa më shpejt për Erdondacin viti 2022 është para neshi gjithë prej fillimit deri në fund dhe personalisht para ty planet projektet eventualet Erdondacit për vitin 2022, por edhe për të ardhmen. Me siguri fillimisht plasmani në Superligën e Belgjikës me Vesterone më pas, qka nëse vjen deri ajo? Po, gjithë si, shpodita, shpak është zorë se nëse kualifikum, nëse plasohemi në Superligën Belgje, kisha po qëv me nejtë me vazhdu atje, por nëse vjen në ajo ofertë ma e mirë, normalisht si do të më hullë me folë me klubin, se që më kanë një mu shumë, se më kanë gjetën në minutën e fundit, më kanë dalë për para, më kanë hapë dyrë të klubit, e ta shonë e smuj me avë këthy shpinën edhe me ikë për tyne. Nëse vjen e ofertë ma e mirë, kam ullë, kam e bisedu me presidentin e klubit me gjithë, me menagjerat e me, po shpresoj që dalë me Superligën Belgja dhe pse jo të vazhdojnë atje, se këtë vit, për shumë vitin e kalumë,
Union ekipa ka qenë në ligën e dytë, tash është në Superligën B, ligën e parë, vendin e parë ka me 5 pikësh. Larë shumë superfuqive si Anderlecht, po si Anderlecht, Brugge, Gent, Genk, kërët janë bas tyne, pse jo edhe na vitin tjetër më starim mu kom vendin e parë. Ne, ai shampion mu bo është pak zorë fështirë, po pse jo me shëju atë ndjenën mu kom para Anderlecht ose para Genk është një ndjenë e veçantë. Tanë më në shmi kalëzit gjithë kujnë e më kam para Anderlechtit. Me shka më mburë. Erdonë në të falenderit për zemërësi që ndave kohë të vlefshme për i pushimi të në të shkurëtër, ta zhvillojmë bashkë dhe intervjistë për pasionës sportive. Falenderit shumë dhe për juve, jure suksese, falenderit për krajën gjithë. Të urojmë suksese edhe ne dhe shpresojmë që të informojmë për sa më shumë gollat të gjatë vitit 2022 në Belgjikë. Falenderit shumë.